Shoqata arsimtarve shqiptar në Infrashëri ku manovrikov pas një aktiviteti tremujor me nxënësit e shkollave fillore e të mesme në shumë disiplina, janë duke i realizuar me sukses të gjitha aktivitetet e para-para për nder të 7 marsit ditës së arsimit shqip. Ndërkaq sot në sallën e shkollës fillore Faikonica në Stupçan u zhvillua gara sportive Isa Ameti në futboll të vogël dhe handball, ku vendi i parë në futboll të vogël i takoi shkollës fillore Jeronim Derada nga fshati Qerkes, ndërsa në handball për femra i takoi shkollës fillore Rilindja nga fshati Lojan. Shoqata arsimtarëve shqiptar ka filluar aktivitetin gati thyse prej 20 janarit. Duke marrë me aktivitetet filluam në start me kvizin e diturisë, i cili mbaroi ditën e shtunë, do të thotë me 28 shkurt, ndërsa sot si shpeshifni edhe vetë, mbahen garat sportive, cilat gara kanë fillu dikun thash me 20 janar, deri tash është, do të thotë me 2 mars, finale. Në ditën e nesërme parashifet gato për art figurativ, ndërsa pas nesër janë prozë dhe poezi. Dhe në fund përfundojmë dikun me 7 mars në salën e ish komitetit komunal komano, manifestimin qendror. Do të thotë me një aktivitet 3 mujorsh e përmbyllim dikun me 7 mars në ish komitetin, të cilin besoj që agje do të shpërndajmë mirënjohjet për punëtorët e dallum dhe nxënës të gjeneratës. Normal aktivitete kishmi jashtëzakonisht shumë, duke i faleminderuar të gjitha shkollat fillore dhe të mesme, të cilat na ndihmuan me kontributin e tyre, normal edhe me stafin e tyre. I faleminderoj të gjithë drejtorët me stafët e tyre, të cilët na përkrahen deri në këtë moment. Shka lirish mund të them se jam jashtëzakonisht i kënaqur. Sa i përket aktiviteteve, edhe nxënësit, kjo është sipas mendimit tim, një socializim i nxënësve, të cilët bashkohen dhe shohin njëri tjetrin, shkollë me shkollë, shok me shok, çka do të thotë. Unë personalisht kisha kërku të ketë kësi aktivitete më shpesh, mos jetëm vetëm dita e mësuesi 7 marsi, po të kemi edhe ditë tjera. Çka normal nxënësit bashkëpunojnë, socializohen edhe shumë punë tjera. Faleminderit e për juve. Ju faleminderoj edhe juve me të jumëve posaçërisht edhe festa e cila jashtëzakonisht na ka përcjell gjitha manifestimet që i kemi marrë deri tash. Manifestimi qendror për nder të 7 marsi ditës së arsimit shqip do të mbahet më 7 mars ditë shtunë në sallën e ish komitetit në Kumanov me fillim nga ora 13, ku do të ketë një program kulturor artistik, ku do të bëhet edhe ndarja mirënjohje të arsimtarëve të dalluar dhe nxënësve të gjeneratës